Sot është dita botërore e gazetarëve sportiv. Shkodra është një qytet i cili veshtirave spikate dhe për gazetarët sportiv që me paloknikën Anton Mazrekun Rifat Uruçin Ramadan Bigzën për të ardhur tek brezat e mëvonshëm. Gaspar Marku, Gjergj Shkola dhe Admir Uruçi, ndër të tjerë, janë tre prej gazetarëve më të hershëm në Shkodër të cilët kanë nisur gazetarinë sportive në kohë jo shumë normale dhe tashmë kanë një karrierë të gjatë. Janë mbi 40 vite që unë nuk e ndahem mikrofonit që në radion e vjetër për të vijuar me pasën e të në shumë media dhe aktualisht sot në Radio Shkodra, Radio Shë Shkodra, ku mulloj emisionet sportive me kolegën tim Luan Kadijat. E kam nisur gazetarin në fundin e vitit 94, pra janë bërë 25, jemi në vitin e 26, dhe besoj që kam arritë diçka, sepse kur i e ka shumë vite, pashkputje asnjëherë nga gazetaria, pavarësisht ndonjë funksion tjetër që kam bajtur dhe vazhdon ta mbaj, tregon që unë e bëj me shumë pasion këtë punë. Në vitin 97, më e mësitesh, nga Hoxha Emi Ndjeri Rifat Uruçi mora një, më thonë, një spunto dhe kam nisë si korrespondent i jashtë në Radio Shkodra. Deri në vitin 2005 kam qenë korrespondent i rregull të Radio Shkodrës. Pastaj në vitin 2005 edhe deri sot jam bashkëpunëtor po them më i vjetër i gazetës Panorama Sport. Gazetarët sportiv në një qytet si Shkodra kanë përjetuar emocione të veçanta dhe kryesisht janë patjetër sukseset e ekipit të Vllaznisë në kohët e ardha të saj, por edhe lajmet që ato bëjnë çdo ditë. Unë kam pasur privilegj ta them të drejtën ta shoqëroj, Vllaznin e Shkodrës në kohët e saj të ardha kur ajo ishte kampione e Shqipërisë, kur drejtoi nga presidenti Miftar Çela apo edhe presidentët e mëpasshëm Agron Çela, Walter Fusha dhe Gjevdeta Muli, kam pasur privilegjën të jem pjesë e delegacioneve sportive ku Vllaznia luan të në kupat e kampionëve. Nuk mund të harrohen sepse ishte edhe kulmi i karrierës time, por edhe kulmi i Vllaznisë. Momente më të bukura besoj që janë gjithmonë kur bën diçka të bukur, një kërnik, një lajm, një emision, diçka dhe kur merr falënderime dhe vlerësime. Besoj që kjo është gjëja më e bukur për një gazetar. Nuk mund të themi që ka fituar Vllaznia titull kampion, është bërë një kërnikë e bukur diçka. Për çdo lajm, për çdo kërnik, për çdo reportazh, për çdo lajm historik, çdo moment është i bukur. Sukseset e Vllaznisë kanë ata më pikantet, sepse kur Keça shkruan, më e mend fitimin e titullit kampion në 2001-shin, kur realisht në tribunën e vjetër të Lorobëriçit, sa nuk ra me poshtë, sepse ishte emocionet, por edhe nuk më harrohet në 2008-ën kur çu me kupën në Elbasan. Po kanë shumë pikante edhe mosromja për kategoritë me Tiranën, që ishte një javë e mushën që tanë thoshin që çka kena me shkru, aje ishte javë ama dhe më thonë që kishte mundësi me shkru pa fund. Ekipi ishte heshte për shtypë, për gazeta Panorama Sport u mushte për ditë me hodytre i faqe për Vllaznin, për flitë qin pa fund. Po arsa sukseset në rrugtimin e tyre si gazetar sportiv janë ndeshur edhe me vështirësi të shumta. Në dukje është e lehtë, por në realitet ka një sër vështirësish puna e gazetarit sportiv në një qytet si Shkodra, ku përgjegjësia është e madhe. Gazetaria sportive jo pak ka vështirësinë e saj. Kërkon kujdes, se nuk është e vështirë, por kërkon kujdes, kërkon saksi, precizion dhe për të trajtuar me temat e përgjithshme me sa më pansi. Sot sërish ka shumë vështirësi, janë shumë gjëra të cilën ndoshta i ke në mendje, por nuk mund t'i thuash, nuk mund t'i shkruash. Ka pas ndoshta momente të caktuara vështirësisë, vitin 97 apo edhe periudhën pak më vonë, dikush ndonjë pak nasi, pse jo ndonjë kësnim, po gjithmonë brenda gjërave normale. Puna e gjithë secilit nuk është duket e lehtë. Kush e shef punën në tansinë vet të kur hin mbrapa punës, ka fshirësitë veta, edhe puna e gazetarit sportiv është shumë e vështirë. Janë momente të vështira karrierës sepse askush nuk e dën të vërtetën. Kujt e thash të vërtetën, gjithmonë është e hillur, gjithmonë djeg. Po kena telefonatat, po jo si ishte kështu, po jo ishte ashtu, jo po cnolle kështu, jo po ç'a dën, jo po situata në klub është kështu, situata në ekip është ashtu. Ndryshimet në botën e medias nga fillim vitit 90 janë të mëdha, duke përfshirë edhe gazetarinë sportive. Nuk besoj se është zbehur, ka marrë një drejtim pak a shumë më devrullshëm, më dinamik, më të shpejtë. Portalet dhe televizionet online dhe radiot e të tjerë mediat online i kanë dhënë më tepër freski. Ka ndryshuar pasqyrimi i lajmit është shumë i shpejtë. Shumë ngjarje sportive transmetohen edhe drejt për drejt përmes portaleve, pastaj me vonë dhe proponohen, por kjo është diçka shumë e mirë.
Dhe Shkodra ka fatin që ka një brum gazetarësh sportiv mjaft cilësor. Ndoshta kemi diçka deficite për të hellën në letër, ato çfarë kanë ndodhur në sportin shkodran dhe sportin shqiptar, dhe duhet punojmë më shumë tek historia. Tashmë janë edhe portalet një mundësi shumë e mirë që nuk e kemi pasur ne për vite me radhë. Nuk kanë dëshirë. Me njërë pyesin edhe në njërë që vjen, me njërë pyet për rrogën, me njërë pyet për kushtet e punës, por pa treguar se çfarë ditë bëjnë. Ka izbrihje se nëse ndoshta e shohin domethënë gazetarin sportive më larg gazetarisë tjetër. Dhe kjo vjen keq. E mirë është se gazeta me gazetë, portali është portal. Portali është një lajm i shpejtë i cili jepet flesh dhe gjithçka kalon, kurse gazeta me të shtypun, me të shkruar. Për mua është e mirë se të ishte gazeta tjera. Gazetari Gaspar Marku, përveç karrierës mbi 40 vjeçare, është edhe përfaqësuesi i organizatës botërore të gazetarëve sportiv, ndërsa mban edhe një serv vlerësimesh. Po ashtu edhe gazetarët që shkolla dhe Admir Ruçi, përveç karrierës së tyre, kanë edhe një serv vlerësimesh për kontributin e dhënë ndër vite.